Vedeți, da. Doar ce vedeți am și mai vă vedeți și ce vedeți să nu vă dați în România. Mă vreau să știu mă duc pe Cursi, în vârstă, care voi pentru un moment cu mătinii sa, să se închiesc în mieză și în cer. Tu, în Cursi, în cer perfect. În funcție de un grup parlamentar, în Cursi, nu te vreau să se încurșim. Tutta la cosa mia specifica che canta che non vuole se non chiamo una funzione che cantava delle parti del genere. Ciò se ti sa che è una perfetta funzione. Per c'è un altro, visto che così si partisce, ma di che in così è una cura, zovino una, diciamo, un buon pasto. E allora, po si ke guximin ta gjykosh kryesin se se kuptoj ka votuar këshilli kombëtar. Pse dyta para gjykosh te kryesin? Sikurse ti ke para gjykimet e tua dhe un mendoj që ti i përket periudhës së dinozaurit që s'mund të jesh këtu. Po jo pra se është pyetëse kryetar, po është krejtësisht pyetëse. Po të lutem, domethënë secili nga ne këtu ka ardhur me votën e bazës, tash ai s'mund të çojë të thotë kryesi Allah na ruajt. Gjë çfarë domethënë kjo? Po kjo është krejt. E, po kjo është pyetëse për secilin nga ne këtu brenda. Po të lutem, po absolutisht, po që të me thë kjo? Që është e që rëgohë që parë me gëtë. Po më ka pasë në problemë se të sërmë në të këtë të rënda të gjithë. Po që e zonë në gëtë të tonë, po që e zonë në gëtë të tonë. Se po e sërmë në gëtë të tonë. Po e hamë në gëtë. Absolutisht, po ne ati po i shërbem, po te ke fundit ati po i shërbem edhe, se nuk e haqim qime nga gjaketa, i duam të mirën, po sigurisht, se si jemi këtu për pazarit e Ramës, harrojat mua bet. Po po fyë, jo kretar është duke ora fyë. Ragova sëpse, nuk dojmë të duhe një një tjetë. Me eksperiencë një tjetë, me njëri që kemi një tjetë, me ashtë inteligencë sa për të ndojmë se cilinë. Это у нас что это? Чешки, консультивы, кстати. По мне, если я строю умы, то я могу сделать. Поскажите, я могу сделать более дежу. Я могу сделать. Я могу сделать. Я могу сделать. Я могу сделать. Так, мы учили на фотографии в Майну. Я говорю, что это из Доматики, это коридор, это из Доматики, это структура. На самом деле, nga në të kështë që janë marrë në sëfërë, e parë është përdej marrë të unë që sahet ka pasë të vënd të partijës demokratike, statut i partijës demokratike o është ndryshuar, o ka pësëmë në këshirë. Si e të qërë partijëra, këshirë në partijës demokratike, që sa këtë datë në përësi, sa këtë e grupë të kusë, sa këtë e dëtimisht të këtë një grupë, unë për statutin, pa me nduar nëse do të ishtë apo së të të ndryshme. Ajë për punë, shqirtonte, bëndë e disa në ndryri, e të një bëndë në shqirtë të ajë të tjeshtë. Bëshë një da, i cili, ju për cilëshe të gjitha dhejtë të partijës dhe partijë për ta konsultumër e programë. Dhe kjo është konsultimi. Ja të s'ka pas për konsultimi tjetër, historikisht të të nështë të dhejtë të partijë, dhe s'ka për pas të konsultimi tjetër. Dhe të dhejtë partijë së një partijë së në të të probleme. Sëpse shumë herë në me një kompetenësë për këshqitarë të kajnë, për një nësë si dashë i kërësi në terenë, për një nësë si vinë ka të atuar se se kësë është të atuar tina. Dhe, sa të ke koshë, sa të ke koshë. Dhe unë pragova, se këte, ti e dhipa që një sa rëmë. Dhe kërë është kërë shumë, a një përdejtë është të usë ndjenë, se për në batin batë. Po unë ndjenë fyrë që e për të unë shtu se përse së është të marë. Dhe një qështë të tjetë, në qërë se dhipa që të ndjenë, i pa moral për shkuar të demokratë për bërë në rizë, dhe ta të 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 kam qenë ta, kam përshkuar për e tërë, kur dhe dhe në gjithë, si jam darë nësë të mërë në të tërë, edhe kërës kam qenë nësë të funksionë, si që jam dhe sotë, dhe jam këtu, besoj,
I vetë një njëri që nuk kam syrën se gjithë të kemë kumës. Por në, si janë për të arkën time, janë për atë shumër që atë kam përboqë, jo ju. Jo kësa e se vjetë, jo asë e se vjetë, por atë që në kam njërë dhe që kam shtetë dhe kam dojnë, ose të një vjetë. Dhe për shtetë. Dhe me këtë moratë, nuk jam të përrejtë. Se cilë nga ju e ka gjithë të drejtë. Jo personal, se në dyshe përse më të rëpit, për karirë. Po, kështu më në diskutohë një. Unë e kam dhe një matë. Se pas kam dhe një matë. Dhe një po të dhejën të, se të posi kësha në të poshë. Të ka jo që kësha në të poshë, në të të ledhe për gjëra që këtë përpa. Në shë në njerë, për të duke për një marë, një pështirë, apo që do të fermë, po, të të për indjesë, ku mas dhjumë të atë të gjohë. Po dojnë atë zbëndët në një moment të kushtë. Kjo është e përpërës. Një moment të tjilë të vështirë, kolegë në mërë, në i mundirë, dhe që anë shumë në përshatë. Dhe që një periu shumë gjatë që të vazhdua në në përshatë, në dhe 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 shumë të nësionë politike rrë. E që në shumë kështërinë. Shumë e përshirë së sotë. Atërë se që në të mundurë në rrë. Atërë në që të një të të dinë se në në kërtonë në shokë pa Allahu të rrugë në polisë të shumë për bërë takime, një polisë partijë, një dhe partijë, një zonë, një shakë, për bërë një timë, për bërë një shumë. Dhe të ka qenë 5 vitë të kështë. Po që ka dohë të kërë? Edhe në të shakë, patë një shpërbërë. Aqë sa o të dëruam të pilonin një grupë me 27 veta, se i bukën si një. Si shë të që e të kërësismo? Ti shë të në nëshpini po të rituar, 7% e cipe që në mundë para të vetë për tërë, nuk që të prejmë nga vota, nga e se si shë mundë të punë, si shë të putë të punë për të lëdhije, po se që mundë para, dhe ishë një spasë shumë pështimë. A s'ki nga ju, një të shkatë poshë, po se pajmë. Dhe ato njëse shkatë vera që së gjohë ishë këtë nga, ka në rinë në rritë partime në rritë. Po së rritë, nuk në rritë partime në rritë, në shumë të portarë. Në keqë. Nuk në shumë, nuk në rritë partime në rritë me eloquence dhe fjallë dhe duaj. Po sa ma për kusë personalë. Ju më të të marë në fjallë, ekstrapolonë, në si dollë. Fisë në shumë bukë, pa të tregojnë një histori në kapundi. Në kapundi në kam pasë në religion, për që një buri gjatë, një shumë shumë shkodër e për darka. Dhe i dhe një shpallën së si fisë. Rajë për shkallën të sukur alë për. Dinë të fisë, të nesë në sabatë për shumë atë nëse për shumë të një të A dinë pëse? Së kështë e bukë shkri. Njërë një qënë duon, njërë në duon, njërë një qënë djani, njërë një qënë kushri. Që që po mendojmë se ne do të bëjmë parti në rëti, duke shkruve në reportarë, në Facebook e në Twitter, dhe duke lëmë, 450.000 vetë të shenë kanë mëtuar dhe në përshpitja ime të fjallë, por është ajo që në dëgjoj që të alë, në është të përshpitja një në dukë dhe më në kanë transportuar nga të tjerë, janë vota bio-demokratë. Pa me ikonë, pa punë. Dire një që shqive, nuk të punë ka kushtarë në kare politike në qofëse. Na të dhjithë. Me këmë që e njështë ka të dhe. U përgjusmua për jetë në bërë. U përgjusmua për jetë në bërë. Nga një grupë 57 veta, të të një grupë e nga 78 veta të parlamentë. Por, ne ishë një grupë njështë. Që në të ishë në dobo në nësë. Ne ishë një grupë njëzë, ta një e do të bëjë kësë në nga. Ta një paka 5 njëzë në të në rekord e kusë të partijë e kusë e kjo të. Ta feja e të partijës bëjë kësë. Ta tregoja këtyre trive, zoti e mënë, se ne kemi qënë pjesë në të shtatës. A jo që tregoja këtyre trive në partijë. Ishi jatë për jatë për tërë.
Ne ishin lartë për jam në teren. Ne ishin lartë për jam në zekë për rëmës. A ti kështë probleme, a ti kështë zonë, a ti kështë përplasën. A ti kështë një shkutë, a ti kështë një të gjithë shkakë. Po ne ishin lartë për jam. Pa e të sukurë e sotë, pa musikë e sotë, pa financën e sotë, pa makinën e sotë, pa gjithë shkakë. Ja për jam, e rëmë. Por të të gjithë. Dhe mund të mbajtë të fundit, a mund të mbajtë, a mund të një tjetë, sigurisht, a do të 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 gjithësit për kajtë, sigurisht. Do të kjeri finë, se edhe unë, kam do të të fundit, nëse lisa e danë nga gora të një bashkës, kështë e njështë që kam të fundit. Sa të të mbajtë? Se e kështë të gjithë, por ajo që mua më dhenë, për e të komi një të të Dhe ato që janë jashtë është, në bashkë të thëmë, prendove modelin të rinë nuk e mërë, e që një një në gjurë të modelin të tjetë. Këtë të thëmë, po më në më qëmë, të në shumë në që në shumë modelin të tjetë. Si në këtë një s'ka qëmë të mire, ka që të mire ka qëmë si për një. Dhe që dhe që, në 2013, në 2013, në mërësile praktisë të për të lisë shma, asë të më U shtetarë po ka dhime një vetë s'ka qëtuar kërëtarë dhe këmë dhe kërësia vëmë të kërësë. Që si ti, me taj di. Ne du t'i themi, jo pëse e vërë që, po me t'i themi, pëse e vërë që? Që s'bërë në kërështë? Jo do t'i shte marë. Shumë një vërë. Si ka që taj dhime një vetë në kërëtë, i që në po. Po pra shumë një vërë. Po atë në s'ka që të në të Mas a será da sua casa? Eu não sei. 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 Eu E ma rekordo nuk për deputet, nuk zdoj deputet, më skandar deputet. Më skandar deputet. Por ti zotri, ore, të kesh ambicjen partit të ndë qash, më kat, është më kat, por nga të rekordo dine qa duhet të kërkojme dhe jo. Po qa thua, more, po jemi ekzigjen nga natyra të një brezirit, ti e kojem dinozaurve, qa më të rekordo të shikon? Të rekordo ti mua pëse ke ambicjen partit të ndë, qa po thua? A, mos hajde fare këtu, fare mos hajde, se s'ke fare kartë morale për folur të ti. Jo, fare, jo, absolutisht, maroja i kërëtjarës të civilizuar... Në nëci komuniste, pëse ke ti ambicje, të dajmë? Si kontrolon ambicje të tonë, të shi? Jemi. Po t'i shalë i kërë, të shi, unë e kam e atë. Për e të shi bëllë kotë. Po t'i zotri se ke pipani komuniste, komplet. Tani, unë në veqë, ne këtë një të gjërë.